Okej, çka i keni pru vllavit? Vallaj, përveç pare, kur gjë tjetër. So. Po do me ditë sa? Se di, thuj, se di. O, të lëm, ta hëngsha zemrën. A ki me mënu se Kosovës ku rritësh? Po, më i thuj, po, ja, got. Po. Normal që po. Ja kanë lënë nusës tonë pasunien ajo, a shtetit. S'kan pas shumë pasuni, po e qato që kanë pas, ja kanë lënë, e ka dhe një vlla, ja kanë lënë nusës edhe vllaut. Për gjysë. Për gjysë, po. Sa mirë, të pas ka ra shevin kalama. Ju jeni? Astrit Hoti. Astrit Hoti. Që kemi? Luan Hoti. Luan Hoti. Luan, që so ke ardhë në Kosovë? Lange bist du schon in Deutschland? In Deutschland. E, in Kosovo. Që s'di shqip ke për me? Për me s'din shqip? Që dy javë ke ardha? Po. Ja, die Ferien halt. Po, A po të pëlqen Kosova? Gefällt dir hier? Po. Po. E, gruan e ki gjermane? Gruaja është gjermanke, po. Pse për inatit gruas nuk ja kem mësu djalit gjuhën shqipe? Vallaj, gruaja e din perfekt shqipen. Seriozisht? Seriozisht e kam, gruaja fol A e ki gruan këtu dikon? Jo, nuk janë shku të min req flok të frizere, na i na dalë Ah, në Kosovë ma lirë frizerat, normal që i mund req. Ma lirë, po i ma lirë dhe ma mirë. I ka i tjesët. Unë jam i Klinës. Prej Klinës keni janë Prishtinë min req flok. Po, janë Prishtinë e kam vllaun, këtu jeton, e ta gjena orë me vizitu pak vllaun, një dy javë. Po, a të vllavi keni e jetu nej? Po, të vllau. Okej, çka i keni pru vllavit? Vallaj, përveç pare, kur gjë tjetër. So. Po do me ditë sa? Ja, sekreti jami. Ja, zban. Me çka mirë është e? Unë jam, punoj si shofer i autobusave dhe i tramvajs. Këshyre, shofer i autobusave, çka ndodh nëse hec tramvaji për Shkup sot? Çka ndodh, vi kthejna për Gjermanisë dhe ja nisi këtë punës. Jo, çka ndodh nëse shkon tramvaji sot, treni për Shkup sot? Çka ndodh? A je informuar për Kosovën? Jo, ty be. E pesha që si je informuar se me be munis treni sot për Shkup, ko me rënë gropa, se hala sot ndryshe Korova. Po, ta duhet me pritet, ndreqet. Nusën e ki gjermane i di traditat edhe shqipën, e di traditat këto. A është ambientu nusja me të Kosovës? Shumë, nusja mos me arë minimum 2 herë në vit në Kosovë, më qetë mal. Familjen e ki gjallë, babin, nanën? Po, shyqyr. Qysh e ka prit nana jote edhe baba martesën tane me gjermane? Nana ma qetë, ma kallaj, ka thonë. A the ke babi s'kom rrit për gjermane? E babi një herë u kon pak kunder, po tanë që u pajtu me këtë situatë edhe tash e don ma shumë se ku me ditë Po normal, a ti ka bonusja letra ti, a e ke marrë për Ja, letra? unë kom lind në Gjermani. Seriozisht? Seriozisht, po. Ke lind në Gjermani me letrat babës e ke marrë Gjermane, a? Po, bash. A ke me marrë nusën në Kosovë ku të rritësh? Willst du eine albanische Frau oder eine deutsche? Se di, thuj, se di. O, të lëm, ta hëngsha zemrën. A ke me marrë nusën në Kosovë ku të rritësh? Po, më i thuj, po, ja, got. Po. Normal që po. Ty be jo sa je Kosovës, ty be ndit me fët gjermanisht. A mësohet edhe aja. A e kështë mësu nusën me fët gjermanisht? Hättest du die Frau dann Deutsch beigebracht? Po. A po? A të pëlqejnë ushqimet të Kosovës? Schmecken dir die Ja, po zemrën. Po, shumë mirë, shumë mirë. Kush pëlqen shumë mirë, shumë mirë, po, kush ma mirë? Was schmeckt dir am meisten? Krelona me duqa, a ke hangër krelon me duqa? A hangër, po s'ja kona. A s'ja kona. Pite, dyner, çka të kona? A, bërek pite dëner, keti hajra që atë bërek pite dëner. A krelon me duqa ty s'pë dën, a? E di pse se asa kjo do që vetë, ta, o zemrë, ta. Allah hile, tash në Kosovë kur po vjen, edhe po shkon prap atje, për çka po të merr malli mas shumë ti? Vallai, mas shumë ti për familje. Drejt. Kanë e kitë Kosovës këto? Kam babën edhe nanën, edhe vllaun e madh e kam këto. Edhe krejt mesat, nipat, janë kësaj dhe. Okej, po t'ja thove kum lind në Gjermani? Unë e kum lind në Gjermani, e baba, nana janë ardhur që një 15 vjet që janë në pension. A, janë kthy në Kosovë, kujtova që janë në Gjermani, tash ka ke lind te atje. Ja. Ma kanë bo venin atje hazër dhe janë kthy në Kosovë. Okej. Për sa pare ishe kthy në Kosovë me punu si shofer i autobusave dhe i trenit? Zar me thonë, ama besoj për 1200-300 euro isha kthy. A i merr atje ma shumë se 1200-300? Po, qysh ja. Po i merr ma shumë, po janë edhe shpenzime. Cilin vend je në Gjermani? Afër Münhenit, Nürnberg thirret ai vend. Nürnberg, unë jam ka Nürnberg. Që se pas na ditë, më ta ba me autobus me duhet. A diktohen njerëz kur të hypin në tramvaj ose në autobus? Shumë, shumë tepër. Qysh i dikton? Pa në ftyrë mas fare, në karakter, në të folnit, qysh qesh, qysh të respekton, janë mundë shumë karaktera e din, a janë shqiptar, apo a janë turk, apo a janë... Edhe është Kosovar shumë karaktera kanë, e vërtet. Të kënaqin diqysh. Po jo veç karaktera, po edhe ftyra i Okej, ngjitet. fytyrë. Jo se, na soni vetmja jeni basunet. E ta man puna. Dhe valla që jena na kosovarët aty e vesim. Vesmi, Po, vallahi, vesmi, ai valla. Kosovës je, ai je musliman, thot, po, ai e basunet, na thojnë ai ju, e qysh s'ka kështë bra. Bash, bash. Po Kosova është shtet laik, mënët me gjitha feti kena këto. Absolut, edhe që ajo është mirë, apo? Po normal, normal, te na mos shikoni feja e xhamia, kisha xhamia, feja shqiptarët është shqiptaria, shqiptar mu kanë, njeri mu kanë, insan mu kanë, fejen leje na kësan. Qëre, gjithkush për vete, na atje në Gjermani e kemi një shprehje, thot, nëse ti don me e ki fenë tonë, dëshiro fenë tonë në murë tua. do me Normal. thonë, Si del që jashtë, ti je njeri si unë, si ti. Mama do ki me thonë, shefin e ki, shefin e ki të pa fe, ti do të me ja uru festën. Ata s'kan fest, po nëse ti ku ta kishit u shef, unë kam Ramazanin, e kam Bajramin, Bash. edhe ai thot urime. Pra, Bash, bash, jo, qëre, solidaritetit të gjermanët është shumë i nalë, do me thonë, veç se mediat, medialat e qesin pak në pozitë keqe, apo, tash do me thonë, unë e kum bo atë provez që gjithë Gjermani ma ka uru festën, pa marrë parasysh çka jam unë, çka kum E festu unë, vërteta. do me thonë, atin, që ashtu edhe unë, do me thonë, tash, edhe se thojnë, për shembull, shumë hoxhallar është haram ja uru festën krishtëve ose katolikëve, tash, Jo do so me thonë, haram ose atin- vapun ja ku miru prom këtë pashkëve festën, këtë katolikëve inshallah mër Zot e gëzojnë. Amin, bashkë me dhoni ja uroj tonë me krejt Kede, katolikët. ato janë njerëz, festat tënë me anë. Bash, bash, bash. E, a i ki prindë e nusës gjallë? Jo, s'janë ma A s'janë gjallë? Kesh të thonë raportet me të, që shokon U kanë, i kom përjetu, do me thonë janë dek dy që tash kogja si jo shumë moti, janë kanë raportet shumë të mirë, më A kanë e kanë jetu në shtëpi ata apo në dëm? Se kanë thonë që gjermanët mas ti bajnë të ta martën fëmijën e qenë në shtëpi Jo, dhe t'jenë dhe. kanë jetu në shtëpi. Seriozisht? Seriozisht, Shtëpia çikën ja kanë lënë nusës tonë pasunien ajo, a shtetit. S'kan pas shumë pasuni, po e qato që kanë pas, ja kanë lënë, e ka dhe një vlla, ja kanë lënë nusës edhe vllaut. Për gjysë. Për gjysë, po. Sa mirë, të pas ka rashevin kallama. Mirë është, mirë, sa Jo kesh, mirë, sa jo kesh, sa kesh. normal, më ta pak shishë që S'ban mu anku. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë shqiptarëve kudo që janë të martum me një jo shqiptare? Tash unë kisha dhënë mesazhet se s'lun rol, s'ka lidhje me çfarë feje, çfarë prejardhje ka nusja ose burri, veç kryesore është me pas raziner me vete dhe me kon të lumtur. E vërtetë, faleminderit që ishe pjesë e jona trujt Zoti. Faleminderit edhe për juve. E ju të dashur me që rëni me neve sepse Kosova Info ju informon për çdo gjë. E bukura ka një emër e emër nana, Kosova Info. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit.